Mishë dëmi të dashur, u rikthyem përsëri në studio. Tash radhën e ka mysafirin në studio e me mua sot është Fazli Veliu, kryetar i bordit të IMK-s. Ne sot me zotrin Fazli do të flasim për çësjen e mediave në zhvillimet e fundit, të cilat janë duke ndodhur në qytetin tonë, në qytetin e Republikës Kosovës. Zotri Faik, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur. Fazli, më fal. Po, mirë se gjeta. Si u qasën mediat në Kosovë, në gjarëve të fundit, do thotë edhe në përgjësi politike, sa e qasën drejt? Po, në Kosovë ka pas zhvillimet shumë të sidëmës në këto javë të fundit, të cilat zhdasht mediat e Kosovës të i qasën në mënyrë serioze, si zakonisht, por që ka dalë shpesher dhe nga njerë dhe nga kontrolat, diçka që nuk parashikohet të ndodhë. Zhvillimet e fundit në kuvendin e Kosovës kanë qenë një prej sfidave që mediat e Kosovës e kanë pasur, duke pas parasysh që kanë qenë zhvillime të cilat deri më tash nuk janë parë në Republikën e Kosovës, por mund të them që nuk janë parë askund në rajon. Është interesant të thuhet që në kuvendin e Kosovës çësja ndaj zhvillimit në kuvend, e morëm shembull kuvendin, ndikon shpesh herë edhe tek mungesa e kushteve në vend në kuvendin e Kosovës, ku mungojnë kushtet pothuajse elementare për ta përcjellur një ngjarje në kuvendin e Kosovës. Por përkundër kësaj, mediat në Kosovë kanë pasur çësje pozitive, çësje realiste, nuk kanë pasur ndonjë çësje e cila do ta shihnin të tjerë, të shikuesin nga një prizëm politik, dhe mendoj që e kanë kryer misionin e vet deri më tash në zhvillimet në kuvendin e Kosovës. Tek këtu ka pas disa media, të cilat gjithmonë e kanë marrë vetëm opozitën, duke menduar që opozita duhet të jetë gjithmonë në ekranin televiziv, por që në përgjithësi mund të themi që mediat e kanë kryer misionin në kuvendin e Kosovës dhe po e kryen ashtu siç do. Sepse A, mos ta bëjmë a ju kanë qos, a ju kanë qos drejt, do të thotë medias, në gjarët fundit ku vend. Jo përmendet një rast ku disa media ju kanë qos vetëm opozitës. Po, këtë rast opozita ka qenë ajo që u desht një qos media. A ka pas drejtësi këtu sa i përket të qasjes medias në Në të ngjarët? një rast, kuvendi i Kosovës e ka bën një selektim të media, do të thonë nuk i ka lënë gjitha media me hy në kuvend për të përcjellur, në seancën që e kanë quajtur seanca e befes. Aty nuk janë lejuar të gjitha mediat, ka pasur selektim. Ndërkësh mediat të tjera të cilat nuk janë lënë të hyjnë aty, janë munduar në forma ndryshme me opozitën, me raportuar në forma ndryshme. Unë përmendem një rast që faktikisht që duke mos arritur të shkojë deri te pozita, mediat kanë shku në rrugën tjetër duke marrë vetëm opozitën Pa. dhe të krijojnë të përshtypje që kjo medion vetëm për me opozitën është të bë zhvillimin pa zhvillimin e seancës, që është një kërësisht një gabim. Në anën tjetër, unë mendoj që mediat e din që janë nën monitorin të Komisionit Pavarur të Medjave të Kosovës, e cila edhe mund t'i gjobit, por deri më tash nuk ka pasur ndonjë ankesë në Komisionin e Pavarur të Medjave, dhe kështu që mediat mund të themi që në përgjithësi kanë luajtur rol konstruktiv dhe kanë pasur çështje të mirë në zhvillimet në kuvendin e Kosovës. E është drejtë që mos mund leju mediat në seancën e bifes, siç po e quhen edhe, po siç e kanë thënë shumica. Po. Realisht, nuk është e drejtë që të bëhet selektimi i medjave, nuk është vetëm në kuvendin e Kosovës që bëhet selektimi i medjave, po bëhet në institucionet tjera dhe po, me një fjalë, mund të themi që gazetarët në Kosovë në shumë të në rasteve hasen në këse selektimesh dhe në një farë forme jenë atë gati-gati të pregatitur për këto loj zhvillimesh. Pra, edhe nëse nuk i lejojnë me hi atë, nuk është e drejtë dhe du të bëhet qartë që kjo
kjo mënyrë e trajtimit të media në Kosovë duhet të ndalohet një herë për gjithmonë. E pse veç në televizion të lihet me hijat e mbrana? Pse mos lihen mediat private, u la veç televizioni publik, edhe disa portale të cilat mund të veç me siguru fotografitë dhe pastaj me lëshu WhatsApp-in e bifesh? Kjo është politikë e vetë zyrtarëve të kuvendit të Kosovës. Realisht me leshë në Kosovë i lejohet transmitimi drejt për drejt vetëm radio televizionit të Kosovës si televizion publik. Po. Dhe ndoshta kjo është një arsye e cila ka ndikuar atë natë që të ndodhë kjo. Do të thonë, televizioni i Kosovës të raportoj prej seancës dhe media tjera të amorin si që amorin gjdo ditë, gjdo herë kur ka seancat Kuvendit të Kosovës. Ne, kur jemi tek selektimi, ndalemi pak to, kemi edhe ndeshjen e fundit me të Kosovës dhe Shqipërisë, ndeshja vllazërore, si që qëjtë, edhe aty janë larguar nga zetarët nga i teren dhe janë ftu që shkojnë në tribuna, po në tribuna nuk ka pas mundësi, se ka pas shikus shumë, por edhe televizionin publik, pikrisht radio televizionin publik, nuk e bëri transmitimin e ndeshjes, dhe thotë, shumica shtetarëve nuk e kanë ditë asë sa mesasht rezultati, për arsye se kanë pritë që i peqet televizionin publik i Kosovës. Pse të bëhet ky selektim edhe në këtë rast, do të thotë, të largohen gazetarët në përgjithësi edhe ata të portale, por edhe ata të largohen nga stadioni, të largohen nga vend qëndrimet e tyre dhe të ftohen që të shkojnë në tribuna. Është drejt ky selektim nga Supersporti? Unë thashë edhe më herët që nuk është drejt, dhe thashë edhe më herët që gazetarët po përballen çdo kohë, në çdo sferë po përballen me një selektim të disa institucione të Kosovës. Dhe në këtë rast fund e kemi me ndeshjen Kosovë-Shqipëri, ku transmitimi nuk është bërë ndoshta me sa kam informacion që drejta televizive tashmë edhe në Kosovë do të zbatohen, sepse nuk guxon nëse shitet një ndeshje drejta televizive, do të thonë një televizion tjetër nuk ka të drejtë me transmetu. Kështu që, ndërkësa sa përket asaj, pse mediat, disa media në stadion nuk e në leju të hynë aty të ku është janë vendosur gazetarët, edhe është bënë një selektim, mendoj që edhe stadiumi i qytetit të Prishtinës nuk është i gatshëm për me pranu gazetarë edhe për ta përcjeni një vendment sikur që ishte ajo ndeshja. Do të thonë, gjithmonë edhe kushtet të imponojnë. Ndoshta nuk e besoj që e kam bënë me një qëllim, por që selektimi ka ndodhë, me gjatë ka ndodhë, por që urej që nga këto gabime që i kam bënë, këta në tarme mështë i bënë këto gabime për mediat, sepse mediat janë ato që e pasqyrojnë gjithë ato që ndodhë dhe një ditë e mundet që mediat do shtë edhe mështë me pasqyruhe, me bojkotu, përshka këtë trajtimi që i bëhet. Për ndaj, unë urej që në tarmen edhe klubi futbolistik i Prishtinës, zyrtarët, organizatorët, federatët. Federatët doli bile me deklaratë tha se kush paguan, kush ka pagu ma shumë e ka transmitu të ndeshën. Po, dhe, drejta televizive, është kështu gjithë në botë bëhatë. Po. Po, do thot infiltrimi politikës në disa media, kemi rastin e pra pëndalimi të radio televizionin publik, se a i mas shumë të nga bjenë sy për këto, do thot mos në dzirjen e disa lajmeve, kemi edhe shumë gazetarë të RTK-së cilët janë anku kashi bordit të RTK-së, edhe e kemi shumë probleme. Pse me ndodhë kjo, do të thëtë, në pikrish në radio televizionin publika? Është e drejt politika të infiltrohet në media edhe mos të ale një gazetar të transmitaj në deshin? Një, jo vetëm në RTK, po në asë një medium nuk dëzën që politika ta diktoj një gazetar. Por që fatkesish në Kosovë, politika përbohen në bast interesit. Në Kosovë shumë medjume janë të mvarën nga politika përshkak se nga x politikanë kanë dobi materiale, qoftë reklama, qoftë i kryen një punë, dikun tjetër dhe kështu me radhë. Dhe mund të them që media në Kosovë janë në gjendin mjaft të vështirë ekonomike dhe duke u bazuar në këtë aspekt, në këtë fakt, mendoj që mediat duhet të përshifen cilat janë ato media cilat po po janë të infiltruar në politikë. Por mendoj që në tregun e lirë medial të Kosovës, mediat cilat janë, cilat bëjnë gazetari, duhet të ecin për fora, dhe kanë që ato cilat i servilën politikës, ato nuk bëjnë gazetari, ato janë
transmetojnë diçka politike. Prandaj ky fenomen në Kosovë duhet të ndalet njëherë për gjithmonë. Pra, media ta kryjnë misionin e tyre, jo të merren, jo të bëjnë bardhësi në të politikës. Fatkeqësisht në Prishtinë nuk në rajonet shumë të Kosovës, në përkomunat shumë të Kosovës kemi radio dhe televizion të cilat krejtësisht janë të varur nga politika. Kemi edhe njerëz të cilët kanë mediumet dhe që janë në politikë, punojnë për institucione politike që udhëheqin parti. Dhe kjo është jashtëzakonisht e keqe dhe duhet njëherë për gjithmonë që ata të cilët janë në media ta kryjnë misionin si duhet, të mos përzihen në politikë, mos të jenë varës të politikës, po varës të misionit. Po pse radio televizioni publik, se tash po ndalemi vetëm të radio televizioni publik, po e bënd njëjtë në gjohë, po thire televizion publik, po në fakt nuk për transmiton, do të thotë, në favor të publikot, po përpunon në favor të, që fëse mund themi, që të mund, përpunon të interesa o politiket në tasaj qeveria cilë është duke o dhe shtetit. Ashtë një politik redaktuose të cilën e bëjnë njerëzit ato, dhe bëjnë redaktorët, e bëjnë menajshmentit dhe une ose dhe te, ose dhe dikush tjetër në medium tjetër, nuk mund të ndërhyjë ato me thonë të bëne kështo ose kështo. Është politikë e tyre. Dhe për atë politikë do të manë përgjësi se cili për veti. Dhe edhe rritë kjoja do të manë përgjësi për gjithat materialet që i transmitan. Qoftë ngjyrime politike, qoftë edhe nuk kanë ngjyrime politike. Prandaj, gjithkush do të manë përgjësi për veti dhe mendoj që është e drejtë se cilit të raportoj është të si eshe vetë. Nuk ka televizion, nuk ka medium që nuk i ka politikat e veta. Mirë po, politikat duhet zhvillohen në frymen e emisionet cilën e ka mediumi. Jo vetëm me thonë, jam i x partia dhe unë duhet vetëm asoj partijë mi shkue. Kjo qasje është e gabueshme dhe këtë qasje përshohëm na në televizione. Instituti Media të Kosovës e ka bërë një sondazh mbi besueshmërinë dhe pavarësinë e media në Kosovë, ka zhvillu faza e parë, tashme do të shpejti të filloj faza e dytë, kemi në mendu në datë në zetë të startojnë, dhe kemi parë që ka shumë mediumet cilat janë të varëra nga politika, për thamë janë të varëra nga politika, nga se nga mpytit cilat i kemi bërë, se janë të varëra, dhe dhe në përqinja kanë ka dalë shumë e madhe që shumë media janë të varëra nga politika detore. Dhe kjo është dikarën. E qysh më konë një media e pavarën për politikës? Të bëjë gazetari të mirë fillt, kjo është e para, të mos jetë në varësi prej politikës, dhe të jetë shumë transparent. Të jetë transparent. Kur këto tri komponente i ka, atër e edhe besueshmëria, dhe e një mediumi bjen. Ngritet. Dhe kur ngritet besueshmëria, rritet në atyrat. Rritën tyre sepse njerëzit e shikojnë, i besojnë, e dëgjojnë, thot e kom dëgjojnë, ta ma shama në farë shana dhe kemi dëgjojnë një lajmë, shumë të mirë, kemi pa një lajmë shumë të mirë, shumë korekt, dhe të transmitu njëri për tjetërit, fillon edhe rritë shikushmëria. Kur rritë shikushmëria, vinë në bizneset, reklamojnë në televizion. Kjo është një farë, një lidje e pa shmangshme e gjitha të një kopetë komponentëve për të bërë një medium të lirë, të pavarë dhe të respektuashëm edhe të besuashëm. Për posë kësaj cilën e përmendë dhe të ti sondajit, të regona pak për Institutin e Media në Kosovë. Qëfar punë e bërë? Institutin e Media në Kosovës prej themelimin 2005 si ka punuar projektet ndryshme në trajnimin e gazetarën dhe për media, avokem, dhe po ashtu merët dhe me ullumtime. Me ullumtime cilën ne tash së fundi kemi bërë një ullumtime e përmendë me herët. Dhe po ashtu ne jemi duke marë tash së fundi edhe me drejtën autorit në Kosovë, që ligjë për drejtën autorit në Kosovë, cili ligjë duhet të hyjë në Kosovë, sa ma shpejt, sepse është një prej kushtet të bashkimit evropian, dhe mendoj që në këtë aspekt, media duhet përgatitën nga një janari i vitet të arshëm, planifikohet të hy,
Ndërka që sa përket institutit, një së fundi jemi bërë antar të CMP-s. CMP është një organizatë ndërkombëtare cila mbledh mediat e Evropës juglindore dhe qendrore. Kemi qenë asamblejnë e përgjithshme të CMP-s dhe kemi do të kënaqëm shkak se do të kemi projekte vitin e arshëm me CMP-n së bashku. Dhe ka një projekt tjetër që ne presim të shpejt të realizujem është transparenca dhe logaridhënja në institucionet e Kosovës, ku ne si gazetarë dhe në basë të raporteve nga tereni që ne i kemi, ka probleme shumë me transparencen e media e institucionet e Kosovës, ka munges të logaridhënjës që shumica e zotarëve të në përzyrat e qeverisë, të ministrive të qeverisë të Kosovës, nuk din asë si të qasën medjave, kam probleme me transparencë, kam probleme me logaridhënje, nuk din, i kanë dhënat, i kanë gjitha mirë, nuk din se si të qasën, qka duhet me dalë, qka nuk duhet me dalë, dhe kohën kur duhet me publiku të qka. Ne kemë ndurë që shpejti ta bëjmë një trajnim të tjilë, dhe ku do të përshin nga dy zyrtarë të qeverisë, të ministrive, do të mësojnë nga ekspertë të institutit të medjave, të lëmisë nga saris, cilët ka marrë të dhe majerë trajnime, që të mësojnë nbi transparenca dhe logaritëdhënjen e institucionet të Kosovës. I përmendët të drejtat e autorit, do të të ligjim për të drejtat e autorit, që se këj ligjë është fëqi, hynë fëqi, cilat ka me qenë dobit, cilën ka me përfitu medjat, ose dëmet që se ka me përfitu dëmë. E realë është Kosova njerë për gjithmonë do të hjek nga të lashja, do të quja kështë piraterin, e cila është shumë e madhë në Kosovë. Media do të ngankon me një taks, e cila për radio është përcaktuar 8% nga të hyrat brudët të një mediumi në vetë, është përcaktuar, është propozuar në fakt nga APIKU, dhe 6% për televizionet, tyra brutët të një televizionet, brana një vitje. Këto tarife janë kondërshtuar dhe po kondërshtuar nga mediat në Kosovë, sepse janë shumë të lartën duke pas parasysh gjendja ekonomike në Kosovë. A janë të lartën? Janë të lartën. Për ekonomin që ka Kosovë janë shumë të lartën, përshka këse mediat nuk do të mund të përbalojnë këto. Por që ne jemi në negociata, ne si institut, por edhe mediat në Kosovë janë në negociata me APIKU-n që këto tarifat të ullën, të jenë disa tarifat të arsyeshme, cila do të ishin të përbalueshme për mediat. Mos jetë e drejtë autorit për të mbyllur në medium. Kjo është qëllimi i jonë edhe i media që një ngarkes, një taks, e cila aplikohet nga APIKU që është me legj, është organizatë qeveritare, cila është e specializuar për të zbatuar, për të mbrojtën të drejtët autorit. Mendoj që ne do të arrim një marveshje, sepse nuk bom pa arrit marveshje, për ndryshe nëse nuk arrit marveshje, atëre këj legj, këj përpozime APIKU do të shkojnë në kuvendin e Kosovës dhe të me ratot me 8%. A do të kenë këtë toks portalit e panëshme? Sigurisht do të kenë, edhe portalit, edhe restorantet e kafeterit, do të thënë një kongë qëllëshot në një kafeteri, nuk u të zënë, do të thënë për pas drejtën autorit më lëshu, nuk ka të drejtë. Faktikisht do të me pagu, pa më barësesht. Ose nëse rritë rasë me tënë, vetëm, kitë drejtë vetëm për vetën e blinë një CD, me dëgju në shpe. Dhe vëthënë, po në vendë publike nuk ka të drejtë, për pe pas të drejtë në autorit, për pe pas të paguar. Instituti Medjavë të Kosovës është pro digitalizimit? Po, jemi pro digitalizimit, edhepse ne pak kemi qenë të involvuar në këtë proces, proces që po vanot, është dashë me dashë 17 qëshorë të këti vitit, që digitalizimin, Kosovën të gjejmë me digitalizim, por që është vënuar dhe unë mendoj që edhe këj proces duhet kaloj dhe sa ma shrej që
digitalizohen mediat, aq më mirë është. Për media është aq më mirë. Do të investoj. Pse është më mirë? Po do të investoj fillimisht në teknologji, mirë, po do të ketë një e marrësh në televizion, do të kenë një fotografi shumë atë mirë, do të kenë kushtet digitalizimi për punës është janë më të mira, e sjell më të mira, sepse një kamerë digitale i ka komponentat gjitha të favorshme për një gazetar për të punuar, dhe nuk do të shkojmë në formë mekanike, analoge, merë kasetën, shiritin, që atje, po në, kuptojnë, në këtë formë nuk punohet ma, është forma digitale, dhe kërë e bani fotografi, kërë e transmitoni fotografi në televizionin të, është mirë, është e mirë dhe është shumë e pasta. Jo si institutin... Kjo është vetëm një medalje, dhe ka është medalje tjera, jenë tjera dhe përthanë, media tash një televizion për me transmitu në gjithë Kosovën, duhet me qitë antenat shumë ta, duhet me qitë transmituës të shumë, duhet me qitë generator të shumë, sepse duhet me vënu. Tash me digitalizim duhet thënë me një antenë vogële e rëgullon kretë. Po. Jusë Institutin Media, sa e një të knashur me punën cilë e në bojnë gazetartë edhe mediat bërgjësi, që ose mund t'i përfshi? Po, me gjithë problemet që kanë gazetarët në teren, sulmet vazhdueshme, unë mendoj që ne si institut, jemi të kënaqur me punën që janë duke bërë, ka shi kushtet e cilat punën. Mirë po, a ka vend për më mirë? Ka. Sigurisht ka vend për më mirë për të punuar më shumë, për të zhvilluar më shumë gazetarin, sidomos gazetarin ulëmtuese që në Kosovë mungon, për shkak që të pasigurisë së gazetarëve që në Kosovë e kanë shumë vështirë me dhe përtu të teknikitim hullumtuese. Mendoj që gazetarë duhet vetëm të ikon politizimit. Mos jenë të politizuar, të raportojnë drejt, dhe mendoj që e kanë kryu misionin e vetë. A veprojnë shumë isë kështu? Po tash, ka dhe për medjumeve që opinioni dim që kanë anshmëri të ndryshme politike, por që unë thash edhe njerë se cili medium du të përgjigjet për vetë dhe për pasojat edhe për të mirat që mund t'i ketë tash. Nëse unë vitë e ti si medium të ti e politikanë, atëre unë e mbaj përgjësim pëse unë kam ardhë atë, dhe nëse unë i hupit shikuës ose dëgjuës, dhe më thëmë du të unë e kam përgjësin dhe duhet me mbyllë, se nuk shkanë. Mirë për mediumet e politizume në gjithmonë kanë stagnu, kanë betë mrapa, nuk janë zhvillu. Zëtëri Fazlje, që fëse nuk e di shka për shtu për fund, unë ju dëshiraj pun të mbarë edhe suksese në projekte cilat i kini vazhdim. Ta ndeje shumë, është të kënësi që isha sot e mesin e juaj, juaj uraj gjithë mirë. Falim dhe. Atë e shikus të dashur, ne do të shkojmë tash me rubriken e ekonomisë dhe do të rikthehemi përsëri në studio për të prezentuar pastaj rubriken e rrapës. Shëndroni me ne.